Viti 2015 nuk ishte i fritshëm për familjet me persona të zhdukur. Tha pas mbledhjes së fundit për këtë vit të Komisionit Qeveritar për persona të zhdukur, Kushtrim Gara. Dhe këto raste janë iniciuar dhe mund të konfirmojnë se këto nga 16 raste të reja që janë iniciuar, janë praktikisht 14 raste që janë regjistruar deri më tani. Prandaj edhe nëse e shohim procesin e ndryshimit të fatit persona të zhdukur në bazat statistikore, ne me bakë nëse bëjmë krahasimin me vitin e kaluar, shohim se nuk kemi kuptim statistikor ndaj zhvillim. Përfaqësuesi i shoqatave për persona të zhdukur Bajram Qerkinaj shprehu pa kënaqësi me dinamikën e ndriçimit të fatit të të pagjeturve. Po s'mund të them se janë kënaqur as këta e as pak familjarët. Nuk po lejohet vordja e fatit të pagjetur edhe ato që kem argumente ne familjarët dhe kur vjen rani ai lyp pore me nxjerrat të kufoma më ndaj dhonive. Duke i bërë të ditur lokacionet në të cilat kanë hasur këtë vit, Gara u shpreh se janë duke shikuar që të arrijë një marrëveshje të drejtë për drejtë me Serbinë. Janë të paktën 16 lokacione të cilat janë procedurë gjatë këtij viti, dhe nga këto 16 lokacione, në 2 lokacione kanë qenë të ftuar dhe kanë marrë pjesë edhe përfaqësues të delegacionit serbis. Nëse do të kishte vullnet apo gatishmëri për palët serbe, do të ishin më të lehta për të zgjidhur, siç janë rastet e fundit që cilat ato vetë kemi punuar, rasti i Rrezallës. Pastaj është rasti Pokleku 3, që është rasti i parë që duket masiv në luftën e fundit në Kosovë, domethënë 31 maj 98-s. Andaj pritet që të ketë reflektim nga pala serbe dhe më shumë se kjo pritet që të ketë një presion të bashkisë ndërkombëtare ndaj serbisë të jetë me bashkëpunuesin në këtë drejtim dhe të na përgjigjet ndaj përgjigjen kërkesat që ne i kemi paraqitur. Qerkina i theksoi se edhe këtë vit si viteve të kaluara do të protestojnë para kuvendit të Kosovës. Kanë ardhur unë shumë familjar, kanë ardhur shumë letra, kom shumë thirrje që unë të lejoj sekretar i Komisionit Qeveritar të të buhëm që shkemi të bu shumë vite, po edhe këtë vit se ka morë gjumi, se unë do t'ju bashkangjitim po edhe dy në kufshin. Në këtë konferencë për media u vlerësua bashkëpunimi krijuar me Malin e Zi për ndryqimin e fatit të të zhdukurve. U tha se 23 raste do të diskutohen me Malin e Zi, që i bie 23 raste më pak për të diskutuar me Serbinë.